Por e kam djekur, mjekën, e kam djekur dhe atë gjestin tjetër të mjekut që ikte me vrap në ambjentet mbrapa gjykatës. Këto janë veprime që dëshmojnë për njerëz që kanë kapërzyer kufirin e umanes. Do të thënë, jo vetëm nuk kanë brejtje ndërgjegje për atë që kanë bërë, jo vetëm që nuk e ndjejnë përgjegjësinë e ati veprimi që është në kufi të kriminalitetit, dhe natyrisht këtë do të thotë drejtësia, nuk mund të themi ne, po të paktën është në kufi të antihumanizmit, është në kufi të cinizmit, është në kufi të një shoqërie e cila nuk po i respekton më kufi ato të drejta dhe lirite e individit qoftë, si njeri qoftë dhe veçanërisht, kur është fjala si pacient. Këta mjek, veprimet e tyre pa diskutim, dëshmojnë për një kornizë të kufizuar morale dhe humane të tyre, në vend që të bëni një lloj autodafeje publike, të paktën për veprimin që kanë kryer, dhe të kërkoni ndjes publikut, po të kërkoni ndjes në radhë parë pacientëve të tyre që kanë branisur për të bredhur, për të kërkuar citostatikët dhe ato elementet e tjerë të sëmundjes, të ilaçeve që përdoren për këto sëmundje specifike tumorale dhe kanceroze, e kanë më përkollaj ta konsiderojnë si gjithë zakonshëm me shpresën që në këtë shoqëri gjërat zgjasin 3 ditë dhe duhet rezistuar. Dhe unë e kam kuptuar këtë gjë në të gjitha rastet e njerëzve mëkatar në shoqërinë tonë. Të gjithë e kanë kuptuar se kjo shoqëri dhe ky shtet vetëm 3 ditë ka atë tufanin, stuhin e opinionit publik që godet apo dhe atë juridik. Pastaj gjërat fillojnë sfumohen. Shikoni, edhe njerëz të dënuar për korrupsion pasi qëndrojnë në afatet caktuar në para burgim apo në ambjentet të tjera, në izolim shtëpiak, atëherë gradualisht fillojnë të fitojnë ato të drejta që su takojnë, dalin nga burgu, largohen nga para burgimi për mungesë faktesh, për shkelje afatesh. Kjo logik që e keqja mund të kryhet dhe ajo mund të shlyhet duke kaluar koha, pa psuar asgjë, është ajo që u shfaq edhe tek mjekët.